i cili ka shkallë të tjera të cilën marrin vendime të formës pre. Dhe ne mendojmë. Meraku juaj është, nëse ju i fitoni në apel, si do të kthehen pas këto lekë? Po patjetër. Tani më shpjegoj diçka tjetër. Si është situata financiare e ushqyesit të Vlorës në këtë moment? Tani mbas këtij alarmi. Shoqëria e Vlorës ka mbarthur një situatë jo të mirë financiare, një humbje të akumuluar ndër vite. Ne jemi munduar që në këto vite, në muajt e parë të krijojmë të gjitha analizën përkatëse dhe të marrim disa masa konkrete për përmirësimin e situatës financiare, duke mos vënë në vështirësi shoqërinë për pagesën e punonjësve, sigurimeve, detyrimeve të tjera ndaj shtetit, pagesën e energjisë elektrike, të materiale për të kryer shërbim. Por këto vendime të tilla me ekzekutim pa diskutim që e sjellin shoqërinë në një presion shumë madh të aktivitetit të tyre. Dhe po flasim për do t'i paguajnë vetë këto detyrime apo duhet i marrin nga buxheti i shtetit si ndihmë për të mos shkuar në kolaps. Këto janë shoqëri tregtare dhe duhet i paguajnë nga të ardhurat të cilat po flasim për të ardhurat që kanë paguar qytetarët e Vlorës, pensionistët e Vlorës, bizneset e Vlorës dhe që duhet të shkoni për një shërbim më të mirë, ku ndërkohë ka vendime të tilla ose pretendime nga punonjës, të cilët e rëndojnë pa diskutim performancën e punës që lidhet me shoqërinë. Dhe ndërhyrjet tona janë pikërisht në këtë proces. Nuk po flasim dhe ne jemi shumë dakord që të diskutojmë me punonjësit, shohim mundësi, madje kemi marrë disa masa konkrete me kontrata individuale punë, ku parashikohen edhe vështirësit në punë, edhe masat e tjera, shpëblimi, orët jashtë orari dhe gjithë proceset me radhë. Brenda kushte financiare të shoqërisë, po këto pretendime që vinë në këtë formë, të shprehura nëpërmjet punonjësit, të orientuar nga avokatët ose ekspertët e tyre, të pranuara pa një argument të caktuar nga gjykata, duke u ekzekutuar dhe në mënyrë të menjëhershme për llogaritë e shoqërisë, pa marrë në konsiderat që një shoqëri e tillë ka një shërbim kaq të rëndësishëm për qytetin dhe qytetarët, kush është në fund fare qëllimi i tyre, është që të falimentojë shoqëria dhe njerëzit të mbeten. Kjo është arsyeja që ne mendojmë që kjo skem e organizuar nuk është vetëm një mungesë e drejtë që kanë pasur këta punonjës, ku për te vështirësive që ka pasur shoqëria, e kanë marrë rrogën e tyre, shpërblimin në kohë, të gjithë sigurimet dhe detyrimet të tjera që ka pasur shoqëria, ku ndërkohë kërkojnë pretendime të tilla. Dhe thashë deri te fitimi munguar në një shoqëri që është në vështirësi shumë të madhe financiare. Një abuzim se po flasim për një marrëdhënie pune, jo një marrëdhënie biznesi. Do ishim shumë dakord që një biznes të hitë shoqërinë dhe thoshte që dua dhe fitimin e munguar nga kjo vlerë, por në kushtet e punonjësve që janë në marrëdhënie pune, aktualisht, për ne është e patolerueshme.